Miqtë Publialb, përshëndetje jemi në këtë video për t'ju njohur me parashikimin e yjeve, më saktë horoskopi për muajin Qershor. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. Do të nisim me shenjën e parë zodiakale që është Dashi. Qershori do të jetë një kohë kur ju do të përjetoni ngjarje tepër të rëndësishme kryesisht në familjen tuaj edhe në rrethin tuaj të afërmve që jetojnë në vendbanime të ndryshme. Ngjarjet të cilat miqtë do t'ju befasojnë do ta bëjnë të muajin më të veçantë dhe të mbushur me kujtime të reja. Kjo do të jetë një kohë e mirë për të filluar një miqësi të re, marrëdhënie romantike apo dhe aventurë. Mos lejoni tensione apo konflikte të jenë në procesin e organizimit të një udhëtimi të rëndësishëm për ju, sepse gjithçka do të ndodhë në mënyrën më të mirë të mundshme. Këtë muaj, shumë prej do të jenë në prag të suksesit më të madh. Do të ketë momente në të cilat ju duhet të mendoni dhe të vendosni shpejt. Koha është shumë e rëndësishme dhe vetëmtare për ju. Në muajin Qershor, ju do të merrni lajme tepër të mira në lidhje me një të afërm. Do të merrni në fakt dhe një ftesë apo propozim i cili ka për të qenë tepër i rëndësishëm për ju. Mund të habiteni nga një dhuratë ose një gest vëmendjeje, pavarësisht nëse do të ketë një arsye apo jo. Ndërkaq Qershori do të jetë një muaj i mirë dhe një kohë perfekte për të përfunduar një fazë karrierës suaj dhe për të filluar diçka të re. Ju mund të keni nevojë për të shpenzuar shumë pak para për shkak të disa pagesave ose detyrimeve të humbur apo dhe të haruara.